Këngëtarja Fjolla Morina duket se ka filluar sezonin veror dhe shfaqet e veshur me bikini, ku vlen të thuhet se duket seksi dhe nxehtë si vera. Hëm, sa mirë moj Fjolla. E bukura Soni Malaj është bashkuar pas shumë kohësh me mikën e saj të vjetër Elia Zaharia. Ato kanë qenë bashkë në të njëjtin grup, i cili njihej me emrin Spirit Voice. Soni krahas fotos të postuar ka shkruar me mjeshtrin Shpëtim Saraçi, njeriu që besoi dhe mbështeti aq shumë grupin tonë Spirit Voice. Mirënjohje për të dhe kënaqësi e veçantë që vazhdon të na mbështesë me po të njëjtin besim në karrierat tona individuale. Sa fjalë të bukura moj Soni. Reperi Capital T së shpejti vjen me një surprizë të madhe bashkë me Mixi. Ai këtë gjë e ka paralajmëruar nëpërmjet postimeve në Instagram. Presim ore kapo. Bukuroshja Agnesa Vuthaj duket shumë e bukur dhe shumë e lumtur tek fotoja e postuar në Insta. Ajo ndodhet në Dubai dhe krahas fotos mbishkruan: Mbrëmje arabie, sa bukur moj Agnesa, bën qejf ti.